Rreth shkollave dhe kopshteve, askush nuk do të tregtoj me ushqime apo produkte të pasigurta. Për këtë qëllim, Ministria e Arsimit dhe Zëvendës Ministre e Bujqësisë shkuan në Lezhë, prej ku dhe nisi aksioni. Shkolla po fillon dhe padyshim gjithë vëmendja jonë është tek nxënësit, tek mësuesit, edhe në një aspekt tjetër që lidhet me sigurinë ushqimore. Është një operacion i cili pritet të përfundojë në fund të tetorit, është i dyti në radhë dhe do të jetë në vijimsi gjatë gjithë vitit. Kontrollet e inspektorëve të AKU-s do të intensifikohen me fillimin e vitit të ri shkollor. Deri në muajin tetor do të kalojnë në inspektim të gjitha njësitë e shërbimit pranë shkollave, për të vijuar më pas me kontrolle sipas një grafiku që do të hartohet nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit.